Jam Vita, vajza Ylkës. Ju falenderoj nga thellësia e zemrës për ato që keni bërë për mua dhe për mamin. Kam një dëshirë këtë vit, të festoj festën e vitit të ri. Ndaj të lutem, gjej mamit një punë. Me këto fjalë kusyt nuk janë vjedhur dot lodhve. Vita vetëm 11 vjeç që drejtohet shërbimit social shtetëror në Gjirokastër. Historia e saj dhe nënës së saj është e njëjtë me ato të qindra grave që dhunohen çdo ditë nga bashkëshortët dhe ku në fatin më të mirë nuk përfundojnë me viktima. Vita vetëm 11 vjeç, por e rritur para kohe, është dhunuar sistematikisht me maman e saj nga babai, duke jetuar mes një të shkuar edhe të tashme, të trisht dhe të dhimbshme. Kërkon atë që meriton çdo fëmijë, por që qenka e pamundur të arrijet, të ketë një familje të lumtur. Ma përshkruan pak për çfarë arsye e ke shkruar këtë letër? Me që zonja Albana Alushe mund të ketë mundësi të më futi mami në punë dhe unë doja që si gjithë fëmijët e tjerë të kisha dhe unë një dëshirë që ta festoja vitin e ri. Sepse asnjëherë nuk e kam festuar sepse babi gjithmonë vinte i pirë, shante, bënte dhe nuk e kam festuar kur. Nuk jam ndjerë si fëmijë normal që ka një familje. Kini vështirësi financiare? Po, nuk kemi as të ardhur as jo. Me këto fjalë ajo nuk nënkupton as lodra dhe as veshje të shtrenjta, por harmoninë në familje me dashurinë e munguar atërore. Pyetjes më të vështirë se çfarë ndjen për tatin, i përgjigjen syt e saj, që në vend të lotëve shprehin mlef dhe zemrim. Nuk ndjej asgjë, është përgjigja trunditse voglushes, ndërsa akoma më i dhimbshëm është fakti që babai i saj guxon t'ia heqë të drejtën e atësisë. Me guximin trunditës që të jep dhimbja e përjetuar ndër këto vite, ajo rrëfen se në pamundësi për të gjetur drejtësi në gjykatë, u është drejtuar me letra ku ka rrëfyer historinë e familjes saj, kryeministrit, ministrit të drejtësisë, avokatit të popullit dhe i shërbimit social shtetëror në Gjirokastër. Përgjigjen ajo nuk do ta bëjë të ditur, por fakti që në jetën e saj nuk ka ndodhur asnjë ndryshim, tregon se nuk ka sinjale pozitive. Çfarë ndjen ti për babain tënd? Nuk ndjej asgjë, nuk kam dëshirë më ta kem si baba. Se për deri nga ato gjëra që bënte nuk kam më dëshirë. Po deri më sot si keni mundur që të jetoni? Me një pension të nënës. Mm-hmm. Gjyshi është në Itali, ai kalon edhe pensionin as. Po. Vita është i gjithë fëmijët e tjerë, por që ndoshta ka një dëshirë që lidhet me fatin e saj të keq. Do të bëhet avokate për të dhënë drejtësi për gratë e dhunuara.